Shembja godinës e teatrit kombëtar në kryeqytet është kthyer prej kohësh në kauzën e një pjese të artistëve shqiptar. Vetëm një ditë më parë janë shënuar përplasje fizike midis tyre dhe forcave të rendit, ndërsa vjen rezistenca për të ruajtur të paprekur atë. Në një komunikim telefonik, shefi i kulturës, arsimit, sportit, rinisë dhe komuniteteve fetare pranë Bashkisë Durrës, Adrian Gura, thotë se nga pikpamja infrastrukturore, Dipoli artist publik e meriton një teatër më të mirë. Institucionet e këtij kalibri i shohin si shenja apo ndalesa protokollare, ku shteti vetë identifikohet, si rënë zoti Gura. Nga kjo, më lind gjykimi se këto vendime nuk merren as me referendum dhe aq më pak me protesta, por i marrin ato instanca që mendojnë dhe kanë përgjegjësinë për referenca shtetërore dhe kombëtare, përfundon ai. Ndërkohë, edhe në qytetin bregdetar, si në mbar vendin, artistët janë ndarë. Nga njëra anë qëndrojnë ata që mendojnë se godina duhet shembur, dhe nga ana tjetër, ata që janë bashkuar kauzës së mbrojtjes së teatrit kombëtar. Dy nga aktorët me karrierën më të gjatë pranë teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës, Hysem Bashkysa dhe Xhelal Kafaj, e cilësojnë teatrin kombëtar një monument kulture që përfaqëson historinë e artit dhe kulturës shqiptare. A duhet shembur teatri kombëtar? Jo, absolutisht, sepse është monument kulture nga ai institucion kanë dalë artistët më të mëdhej shqiptarë, edhe më gjërë se Shqipëria. Dhe do thotë do duhet të trashëgohet edhe në breza? Pa tjetër, pa tjetër do të trashëgohet, aty të rritë, dhe të nëtojt një teatr tjetër, duhet në Tiranë tjetë një teatr tjetër, po jetë përshet këj teatr, s'kapse. A duhet shëmbur apo jo teatri kombëtar? Në bitin time kurse si jo. Po për sa? Sepse ka ato vlera të pa diskutushme, të pa mohushme, dhe më në qovë vlera artistike, qovë vlera historike, me gjithë moshën relativisht të re, po themi, të asaj godine. Më por duke pas parasysh që kanë kalu breza për breza të tërë aktorësh, kolosët e aktrimit shqiptarë, me Lorë Kovacin, me Mihal Popi, me Naim Frashri, me Katri Roshe, nuk dihem të përmend, Margarita Gjepa, Marie Logoreci, etjere, etjere, në një njërë breza, breza të tërë aktorësh, deri tek më të rritë, po themi, breza më i ri, i Mirqim Gjepës, i Agim Qiriaki, i Fatos Selës, i Ronan Trebickës, etjere, etjere, në kështu që nuk ka pse të fshihet nga faqja e dheut kjo histori. Një ditë më parë, Presidenti i Republikës, Ilir Meta, depozitoi në gjykatën kushtetuese kërkesën për shpalljen antikushtetues të ligjit për shembjen e godinës së teatrit kombëtar. Ndërkohë, vazhdojnë deklaratat me tonë të ashpra nga të gjitha palët e përfshirë në përmjërë të drejtë për drejtë ose jo në këtë proces.